si e? Drejtori i shkollës. Këtu jemi tek shkolla Vath Koreshi, një prej 13 gjymnazeve që ka bashkia Lushnjës. Në kjo shkollë është monitoruar nga kamerat. Prej një jave bashkia ka filluar të vendos kamera në kopshtet dhe në qerdet e qytetit dhe më pas do vazhdojmë edhe në shkolla, duke qenë se jemi edhe në prag të buxhetit të vitit 2024, do të planifikojmë që të gjithë shkollat i krijojmë të kusht sigurie. Ajo që duam ne është që të investohet në të gjitha shkollat me kamera siguri dhe në mënyrë që policia ne të kemi akses tek kryesisht tek kamerat që janë në perimetrin e sigurisë së shkollës. Po natyrshëm përmes oficerit të sigurisë edhe brenda shkollës. Për të dalë përpara disa fenomeneve. E vërteta është që edhe në Lushnjë ekziston fenomeni i lëndës narkotike tek të rinjt dhe na duhet edhe këtu të bëjmë disa shembuj konkret dhe natyrshëm të rrisim prezencën tonë për të qenë në nivelin e përqëmërive të qytetarëve, të prindërve të Lushnjës, të cilët kërkojnë nga ana jonë, sikur se po hecim në të gjithë territorin, edhe në Lushnjë, të bëjmë diferencën me të kaluarën për të penguar keqbërësit që të arrijnë tek fëmijët duke shitur shpërndarë lëndë narkotike. Me kryetarin e bashkisë kemi folur shpesh dhe e vërteta është që ka një përmirësim ose do të thoja unë një ngritje në një nivel tjetër të punës policisë në këtë aspekt, por ende ndoshta nuk kemi aty ku duhet për sa i përket qasjes që duhet kemi ndaj këtij fenomeni. Për mua paketa e sigurisë shkolla që lidhet pikërisht me luftën kundër përdorimit të lëndëve narkotike nga të rinjtë është një prej gjërave kryesore që mirëpres nga drejtoria vendore policisë në nivel qarku dhe nga komisariati që në këtë pikë të bëjmë diferencë. E vërteta është që çdo ditë ka raste dhe duhet nxisim pastaj të bashkëpunimin me zyrën arsimore, me oficerin e sigurisë, me drejtuesit e shkollës këtu. Por dhe me komunitetin. Mirë se u gjetëm. Shumë faleminderit për punën që bëni për ditë. Besoj që e dini arsyen pse kam ardhur bashkë me drejtuesit më të lartë të policisë në nivel qendror, në zonën Jaupi, po dhe me drejtuesit e qarkut edhe të komisariatit të policisë Lushnjës. Paketa e sigurisë në shkolla për mua është një prej gjërave më të rëndësishme për të cilat i kërkoj çdo ditë drejtuesve të policisë që të shpërblejmë besimin që na kanë dhënë qytetarët. Pra, në momentin që i dërgojmë fëmijët në shkollë, nga ai moment i kemi ne përgjegjësinë. Ju keni përgjegjësinë e edukimit, të cilësisë së arsimit, por ne kemi përgjegjësinë e sigurisë bashkë me kryetarin e bashkisë, kryetarja e bashkisë pjesën e infrastrukturës. Ne kemi pjesën që lidhet me rrugën nga shtëpia deri te shkolla dhe pastaj ai kontakti i papërshtatshëm me individ keqbërës që shpërndajnë lëndë narkotike, një fenomen që si kudo në Shqipëri ekziston dhe në Lushnjë, por na duhet bashkëpunimi edhe me ju për të identifikuar keqbërësit të cilët na kompromentojnë të ardhmen e fëmijëve, në kuptimin qoftë në aspektin shëndetësor, sepse lëndët narkotike shkatrojnë shëndetin, kjo nuk ka më asnjë diskutim. I heqin fëmijët nga arsimi, nga mirë edukimi, dhe prandaj duhet bëhemi gjithë bashkë. Dhe kjo është arsyeja pse jemi sot këtu. Qytetarët e Lushnjës ata presin më shumë prej nesh. Kështu që prandaj na duhet që ta rrisim forcën tonë parandaluse, goditse, siç jeni ndjeni po përfshijmë në listën e lëndëve narkotike dhe psikotrope edhe disa lloje të tjera lëndësh të cilat kanë qenë përdorur në masë, sikurse është edhe oksidi i azotit. Nga mësuesit duhet të flitet çik më shumë me fëmijët për do thoja unë për efektin negativ që kanë edhe kanabisi, edhe lëndët tjera narkotike, edhe lëndët psikotrope.
edhe pastaj edhe ne të bëjmë edhe ne detyrën tonë. Po prindrit, dhe besoj këtu jemi gjithë, kush më i madh, kush më i vogël, kush i ka më të mëdhenj, kush i ka më të vegjël, prindrit nuk dua. Apo jo, bim dakord për këtë. Ma të mirë atje ne, rrofshi. Bashkia ka përgatitur dhe një kalendar për aktivitetet informuese dhe sensibilizuese me drejtorinë e shërbimeve sociale. Veç objektit të shkollës ne kemi vendosur kamë edhe markata që është këtu ngjitur. Dhe ndërkohë që të gjithë rrethrotullimet e qytetit janë të pajisura me kamera. Do të vëmë ato aplikacionin për identifikimin e targave. Këto kamera punojnë më ato se është aplikacion. Duhet dimë në kohë reale në lushnje çfarë çdo lloj makine që hyn me targën identifikimin për të dalë përpara çdo lloj ngjarje